mund të pysu një pak, kush e rikonfirmoj shokun? Velia i ramen apo rama velijajt? Kjo është problemi tani, nuk po merret vesh se cili do e rikonfirmoj. Tani ju e shifni që rama është në dy hetime ndërkombëtare. Dhe kjo është e vërteta. Kjo është absolutisht e vërteta. Njeri nuk di për fatin e ti, tjetri është në vazhdim e sipër, di që në këtë mes, unë nuk besoj ata që thatë ju, nuk e besoj, që Rama konfirmoj Veliaj. Ju po thoni një Veliaj për bun presion, kryeministrit? Veliaj, jo presion, po si të shifni, e vërteta është që mbetet Rama të konfirmohet nga Veliaj. A mund na shpjegoni pak më shumë, se është interesant? Po, ju shpjegoj, le të kthehemi pak tek betejë që nisi. Promovoj Ballukun si zgjedhjen e tij. Ballukun e degtisi në Dibër Veliaj. Nuk ishte Rama që e çoi. Rama e solli për Tiranën Ballukun. Një shej, po. Nisi betejë me kullat. Veliaj tha vazhdo. Po katët janë tua dhe unë do t'i nxjerr. Se te kullat Rama ka fjalën finale. Dhe u garantoj unë ju që ajo çka ndodhi ishte ajo çka në pamjet parë ju e konsideruat si një betejë kundër Veliajt, Veliaj e kthej një betejë kundër Ramës. Pra, mund të them se balancat janë spostuar në favor të një njeriu që është në kohra fatkeqësia më e madhe e qytetit të Tiranës. Po opozita, nuk është pak vonë me zgjedhjen e kandidatit? Opozita, shumë e drejtë, nuk i emron në mënyrën si që i emron Edi Rama, opozita do t'i zgjedhë nga qytetarët.